Meghan Markle viktime hakerave, fotografit e nxeta përfundojnë online. Kur vetëm një muaj ndan nga martesa mes aktores amerikane Meghan Markle dhe princit Harry të Anglisë, një skandal rrezikon që të kalojë dasmën në plan të dytë. Duket se aktoria është sulmuar nga disa hakera që si të shkruajnë mediat angleze i kanë vjedhur disa fotografi të nxehta dhe i kanë publikuar më parë. Në fotografi shihet Meghan teksa bën selfie topless. Sajti që publikoi fotografitë lajmëroi se së shpejti do të dalin edhe të tjera, por pallati mbretëror Kensington Palace përgjigjeshtroi gjithçka. Fotografitë janë të rreme, thuhet në deklaratë pashtuar komente të tjera.